Thane Cilsova sa erdhi video mesazhi. Ky ishte një gabim, më mirë mos kisha fol fare, por ishte një gabim i momentit, emocion, nuk arrita ta kontrolloj veten kur më erdhi video mesazhi. Gjithsesi unë ja kam kërku faljen te Hajnat, i thash është gabim që unë s'ia fal vetes time, se kisha plot histori tjetës time dhe nuk ka si kjo tregove. Edhe kjo si Ardisa, problemi si vetëm më lë të flas. Pse nuk i tregon? Nga Ardisa, nga cila histori Elizabeta? Cila histori pse nuk i tregon? Historitë e jetës së saj, histori që nuk flet me fëmijët vet, pse nuk e tregon? Pse nuk tregon historinë e fëmijëve të saj, po duhet të tregoj pikërisht historinë e mbesës së saj? Se në fund ja fare ti mua përpara fëmijëve të tuaj nuk më ke asnjë gjë. Okej. Kush ta jep ty drejtën? Mundë marr disa? Po sigurisht Valentina vazhdo. Atëherë, të kesh ego, të hedhësh gjakun tënd poshtë për kapriço, unë nuk e bëj dhe s'kam për ta bërë kurrë, le të foli njëmi të zeza. Faktet me fjalët janë dy gjëra krejt ndryshe. Ja kam faktuar, ja faktoj çdo njeriu jashtë një edhe për një, që nuk është ashtu siç flet Elizabeta. Edhe unë nëse kam një problem të vogël me fëmijët e mi që ty nuk ta kam shërur të paktën si produksion, të kam thënë kam një problem të momentit, unë kam qenë me vajzën time Milano, krenare dhe kam tre fëmijë si yje që krenohesh me to. Që mi pa ato tre fëmijët e mi para hallës vet ato nuk flasin kurrë kështu, po i ulin gjuhën dhe i puthin dhe këmbën. Dukesh, pra. Dëgjom, Valentina. Po. Vërtet, ti me siguri, na tash nuk e dim a ja puthin kam të fëmijët e tu hallave të veta. Ja po, puthin, ja puthin. Na nuk e dim atë punë. Si flasim me goj. Vetëm, ju lutem nëse ban me më dëgjom. Tregoj të vërtetëm. Lutem, Elizabeta, lutem Valentina. Unë do të kisha dasht për shembull ti tankon flet për familjen tënde. Po. Po, të shtip familje jote, vërtet familje jote am, është prindrit e tu, vlezrit edhe familja am. Po. Ajo familje prej nga delti. Në më fakt kena një shumë pak histori lidur me familjen që ke kriju ti. Atëherë unë jam ndarë për 12 vitesh, nuk kam të drejt i marë më në përgoj fare, Antigona, jam ndarë nga 12 vite. Nuk më le të drejtën morale t'i përmend fare, fare, fare. E pse atër të le drejta morale me i përmend këta... Tu, ajo është trungu im, është gjaku im, i babës tim. Ka, sa vite ka që ke dalë për asaj shpi? Jam gjithmonë 6 vite që punoj për atë shpi aty, Antigona. Jam aty, në atë shpi. Hiki dhe vite baba jap, im. A ta jap kjo drejtën me fol për historitë e... Jo, jo, për Elizabetën kam gabuar... Pun... Se, atër diku kemi një disbalans, sepse unë kam një Elizabetën të i thonë... që në fakt ti me babën tënd nuk e ndajt asnjë orë, ke shku në një miting të Sali Berishës, edhe nuk ja ke ndruar asnjë pampers, kështu diçka ka qenë. O, Ardisa, mund të shkoni ti bëni një video babait tim e nënës time çka flasin për mua. Mund t'ja bëni, shkoni dhe shikoni në gjendje janë, nuk ka një portë të dera babai im, kur gjithë kanë shtëpi mbi shtëpi, babai im s'ka një derë, të ketë një derë që t'i rri shpirti ngrohtë, edhe se sa kanë nejt, Valentina. Dhe sa që ka bërë Valentina atë pra të babë, pytë në nëntime. Në fund, të fundet, neve nuk është që na intereson shumë se që ka bëni ju në jetën e ju jashtë të cmaj om, por ka qenë e juja që i keni siel këto histori branda i cmaj om, edhe për këtë arsye po bëhet edhe krejt kësë qarjem, që ta kemi parasysh për, edhe për gjithë publikon. Antigona? Ardisa, këto janë gjonat shumë të... Shumë familjare, shumë të pa të kuptushme, ajo thot kom punu 6 vjetë, këtë nej thot nuk ka baba port, janë gjanat të cilat nuk kuptohen. Dhe më thanë nëse ka punu 6 vjetë, pse janë pleqët akoma pa port. Po se ne punojmë për ilaçe, Antigona, për ilaçe për banka, që janë mbytur në banka, për ato punojmë neve, qatë bëjmë?